Ajo që më bëri shumë përshtypje sot, kishte të bënte me dy çështje që mendoj që kanë vlerë të diskutohen. Gjithë qytetarët sot plisin që në tavolinat e këtyre zotërinjve të kishin dosje me 14.000 faqe. Se kjo u diskutua. 14.000 faqe janë paraqitur atje, do shifni u çdo të bëhet. Shifet janë bosh gjitha. Që do thot ka një diçka që nuk funksionon në këtë rast. Kjo është e para. E dyta, nga jo tavolin doli në media fakti që krye prokurori ka deklaruar 35 vjet burg. Në dijenin time, kemi dhe avokat që e njeh mirë procedurën, në këtë fazë nuk ka prokuror që deklaron pretencë. Nuk ka. Kush e nxori dhe pse e nxori? Dhe normal, kush e nxori gjithë e dim, sepse e deklaroi sa po doli për jashtë, e deklaroi që ishte ai i cili mesazhonte zhvillimin e ngjarjeve për jashtë dhe quhej gazbardhi. Çështja është që ky 35 vjeçi nuk mbeti te gazi. Tani në orën 6:30 doktori bëri mitingun 35 vjet. 36, ashtojmë. Se shkolle lulit gazit e aritmetikës. Në qoftë se unë do hap median tani, 36 vjeçi, 35 vjeçi është në fakt i fiksuar, 36 prit se s'ka arritur doktori ta shpërndaj, deri tani është 35 i gazit. Ja ka marrë gazi. Mirë, po kjo koincidohet me një strategji që ne kemi të qartë. Sot në media flitet për 100 apartamente të 300. Flitet për 17 markete, flitet edhe për 6-5, ku diu sa janë këto jatet. Po kjo ka ngjitur tek njerëzit. Është pjesë e strategjisë. Çfarë ka ndodhur realisht aty? Ajo ka ndodhur ajo gjë që vërtet mua më shqetëson në këtë rast, sepse përsëri po qëndron gazit i cili në kuadrin e 14.000 faqeve nxori vetëm një fakt, që prokurorët kishin sjellë prova të reja, dhe provat e reja që kishin sjellë prokurorët ishin që njerëz, u tha dhe njerëz të fortë, pastaj u përgjigjështrua nga prokuroria se ishte skandal ajo, por njerëz të stafit të Belinda Ballugut kanë intimiduar dhe kërcënuar. Kjo ishte prova. Nuk arriti, nuk marri kuroj askush të prodhonte ndonjë provë tjetër ka 17.000 faqe, 14.000 faqe sa ishte. Por u tha vetëm kjo provë. Por kjo provë që pas ka pat njerëz të Ballukut që intimidojnë dëshmitarët ose personat që do thirrën nga prokuroria, më shton argumentin muaj që nuk është e nevojshme që Ballukut të arrestohet. Sepse nuk është Balluku që e bën këtë proces, e bëjnë rrethet cilët janë rrotull Ballukut që edhe po të jetë brenda Balluku dhe po të jetë jashtë do ta bëjnë punën. Nuk është Balluku ajo e cila është kapur në intimidim ose në kërcënim dhe për këtë arsye ajo duhet të futet brenda. Por na pas ka prodhuar që nga njerëz të Ballukut. Po këto njerëz Ballukut nuk përbën kusht ligjor që ti të marrësh Ballukun të futesh brenda. Ktu, edhe në këtë plan ajo provë re që gazi e nxori për jashtë, se dim çka ka ndodhur brenda, po çka na ka nxjerr gazi, se tani ne po flasim me ato që kanë nxjerr gazi. Unë po operoj me gjithë informacionin që më ka dhënë gazi. I marr këto gjitha dhe gjitha më përmbysin, gjithë argumentin dhe më shpihen atë që unë kam thënë që ditën e parë, qoftë antarët e Partisë Socialiste, qoftë Taulant Balla, rujtën një etik politike kur folën, unë jam i drejtë për drejtë sepse e kam mbrojtur tezën që në momentin e parë. Nuk ka patur prova të reja. Prova që ka inicuar gjithë të proces është në tunelin e Llogaras. Gjithë ajo dosje sot është bërë publike. Dhe në atë dosje që është bërë publike nuk ka asnjë provë trosh mëbeti që implikon për vepër penale Belindën. Dhe prandaj kjo trup, duke u ballafaqur me këto prova që s'janë prova, po që janë indicio për provë, indicia i pranoj që janë, po prova jo. Me të drejtë, vjen në drejtë e vetë ligjore, që vlerëson cilësinë e provës për të justifikuar vepër penale dhe për të justifikuar masën e sigurisë. Natyrisht, unë e di vendimin që do dalë, pavarësisht që në mënyrë të pjekur, në mënyrë të artikuluar, Partia Socialiste e shtyu për ta futur në një proces të rregullt ligjor procesin, sepse nuk është ky komisioni i cili bën vendimarrje. Ky bën rekomandimet për në parlament. Do dalë, siç dolin, zakonisht nuk kanë dalë, me 2 raporte, parlamenti do të vendos, shumica vendos dhe për mua përgjigjja është e saktë, është e qartë.
edhe si kur unë të isha pjesë e grupit parlamentar, deklaroja që tani votën time do thoja ja. Belinda nuk duhet të kaloj në këtë masë sigurie. Skënder? Sokol, ti bëri një pyetje në fillim e cila mendoj unë se është epiqendra e gjithë problemit. Pra, çfarë ndodhi sot në të sallë? Në të sallë po ndodhin dy fenomene të cilat kanë bashkëshoqëruar njëri tjetrin, janë të ndërlidhur mes tyre dhe të mbivendosur madje, dhe që për mendimin tim prodhojnë atë përfundim që